Të nderuar vëllezër, e falenderoj Allahun subhanahu wa taala që më mundsoi të takohem me ju në këtë vend bekuar, të flas mbi vlerat e muajit bekuar të Ramazanit. Muaji i Ramazanit është muaji në të cilin zbriti shpallja. Dhe shpallja është dritë, është udhëzim për ne, është shpirt, është jetë, është dija që Allahu subhanahu wa taala na e zbriti për të mësuar të vërtetën. Allahu subhanahu wa taala duke folur për këtë fakt në Kur'an thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan." Muaji i Ramazanit është muaji në të cilin zbriti Kur'ani si udhëzim për njerëzit dhe me argumente të qarta, të cilat ndajnë të vërtetën nga e pavërteta. Ky libër është udhëzues për njerëzit dhe ky libër ndan të vërtetën nga e pavërteta. Ky libër madhështor zbriti në muajin e bekuar të Ramazanit. Pasi siç ka treguar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Kurani zbriti i gjithë, i plot, nga Lauhul Mahfuz në qiellin e kësaj bote në natën e Kadrit. Dhe pastaj i ka zbritur profetit ton sallallahu alaihi wasallam, si shpjegohet, pjesë në 23 vite. Edhe pjesa e parë e Kuranit, profetit ton sallallahu alaihi wasallam i ka zbritur po në natën e Kadrit, pra në muajin e Ramazanit, në natën e Kadrit, që janë ajetet e para të surës Al-Alaq. Në një vend tjetër në Kur'an Allahu i lartësuar thot: "Inna anzalnahu fi lejletil qadr." Ne e zbritëm Kur'anin në natën e Kadrit. Që muaji i Ramazanit ka vlera dhe rëndësi të madhe. Dhe një nga vlerat e këtij muaji është se në këtë muaj zbriti shpallja. Në këtë muaj Allahu subhanahu wa taala zbriti Kur'anin, që është udhërrëfyes për ne. Me këtë libër Allahu subhanahu wa taala na ka ndriçuar mendjet. Me këtë libër Allahu i lartësuar i nxjerr njerëzit nga errësira në dritë. Siç ka thënë në Kur'an: Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ky është një libër të cilin ne ta zbritëm që t'i nxjerrësh njerëzit nga errësira në dritë. Nga errësira e mosbesimit në dritën e besimit. Nga errësira e shirkut dhe besimeve të kota në dritën e besimit të pastër, të vërtet, të tauhidit. Nga errësira e padrejtësisë, ligjeve të padrejta në drejtësinë e Islamit. Nga errësira e veseve të ulta dhe punëve të këqija në dritën e moraleve të larta, për cilat na ka urdhëruar Allahu i lartësuar në Kur'an, dhe të cilat i ka pas i dërguar ju Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu thotë në Kur'an: "Wa anzalna ilaykum nuran mubina." Ne ju kemi zbritur një dritë të qartë. Kjo dritë e qartë është Kur'ani. Ky libër është udhëzim për ne. Thotë Allahu në Kur'an: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Kur'ani udhëzon drejt asaj që është më e mira, më e përsosura, që është më e drejta. Ky libër na udhëzon në rrugën e drejtë. Mundësia e vetme që njeriu të gjejë rrugën e drejtë, që njeriu të udhëzohet, është libri i Zotit, Kurani, dhe suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se njeriu nuk pranon që të orientohet me Kuranin, ai e ka të pamundur që ta gjejë të vërtetën. Imagjinoni në qoftë se njeriu është në errësirë totale. A shikon? Nuk mund të shikon. Vërtet syri është një aparat i mrekullueshëm. Por në qoftë se njeriu është në errësirë plot, nuk shikon. Edhe në qoftë se do të marrim njeriu që ka shikimin më të prehtë, shikimin më të fortë, më të saktë, nëse do të jetë në errësirë plot, nuk mund të shohë. Çfarë i duhet? I duhet dritë. Edhe njeriu, sado i mençur të jetë, në qoftë se i mungon drita hyjnore, nëse i mungon udhëzuesi hyjnor që është libri i Zotit, Kurani, e ka të pamundur ta gjejë vërtetën. Prandaj ka njerëz që
vërtet janë të mençur, por nuk e kanë gjetur të vërtetën. Ka filozof, ka shkencëtar, ka poet, ka njerëz që ka bërë zbulime në çështjet e jetës, çështjet e dynjos, por ata nuk e kanë gjetur të vërtetën. Ata nuk kanë rrugën e drejtë. Dhe arsyeja kush është? Se ata nuk kanë pranuar udhëzuesin hyjnor. Kështu që është e pamundur njeriu të gjejë të vërtetën pa librin e Zotit. Allahu i lartësuar i cili na krijoi, ai ka shpallur të vërtetën. Vetëm ai na e tregon të vërtetën e besimit, e adhurimeve, detyrës që kemi ndaj tij, rrugës së tij, subhanahu wa taala. Pra, vetëm Kurani dhe Suneti i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që shpallja është udhëzim për ne. Shpallja është jetë, është gjallëri për ne. Njeriu që zbaton Kuranin dhe Sunetin është i gjallë shpirtërisht. Ndërsa ai që nuk bazohet në Kuran dhe Sunet është i vdekur. Prandaj Allahu lartësuar thotë në Kur'an: "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina." Kështu ne të zbritëm ty shpirt nga çështja jonë. Shpirti është Kurani. Ky është udhëzim nga Allahu i lartësuar. Me këtë libër Allahu i lartësuar gjallë zemrat dhe shpirtrat tona. Pa këtë libër njeriu shpirtërisht është i vdekur. Mund të jetë mes të gjallëve, por realisht ajo është mes të vdekurve, sepse zemra e tij është e vdekur. Allahu subhanahu wa ta'ala në një vend tjetër në Kur'an thotë: "Aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha." A është njësoj e njëri që ka qenë i vdekur dhe ne e gjallëm dhe i dham dritë me cilën ecën mes njerëzve. A është njësoj ky me atë që është mes errësirave dhe s'del dot prej tyre? Pra ai që ka qenë i vdekur, kafir. Ky është kuptimi i ajetit. Dhe ne thotë gjallëm, i dham imon, i dham dritën e Kuranit, i dham dijen e fesë, dhe i dham dritë me cilën ecën ndër njerëzit. A është njësoj ky me atë që është mes errësirave? Është në errësirën e mosbesimit, nuk e njeh Zotin, s'beson ditën e gjykimit, nuk e beson se ka xhenet dhe xhehenem, se ka i ditë llogarie, se do dalë para Allahut. Nuk e beson rrugën e Zotit, fenë e Allahut, profetin e Allahut. Në errësirën e padrejtësisë, moraleve të këqija, pra nuk është njësoj ai që është i gjallë shpirtërisht, që ka dritën e Zotit, me atë që është në errësirë. Ky libër është dija që na shpalli Allahu i lartësuar. Kjo është dija e cila i bën dobi njeriut për ahiret, për shpëtuar nga zjarri i xhenemit dhe për ta fituar xhenetin. Kjo dije është si shiu për tokën. Pa këtë dije njerëzit janë në shkretim. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith: "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-'ilmi ka mathali al-ghaythi al-kathir." Thotë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, shembulli i udhëzimit dhe dijes me të cilat mua më ka dërguar Allahu i lartësuar është si rreshjet e shiut. Rreshjet e shiut gjallërojnë tokën. Pa rreshje shiu toka është e shkretë, s'ka gjelbrim, s'ka jetë. Dhe me dijen e Kuranit dhe Sunetit ngjallen zemrat, ndriçohen mendjet, njerëzit mësojnë vërtetën, marrin rrugën e Zotit. Pa dijen e Kuranit dhe Sunetit, njerëzit do të jenë në rrugë gabuar. Prandaj vëllezër, ne kemi nevojë të madhe për dijen e fesë. Dhe ne me domosdoshmëri duhet të respektojmë njerëzit e dijes. Dhe duhet të ulemi në mexhliset e tyre, dhe duhet të përfitojmë prej tyre, dhe të lexojmë librat. Sepse s'ka mundësi tjetër që ne të njohim shpalljen, të njohim rrugën e Zotit, të njohim dijen e profecisë, vetëm se duke mësuar nga njerëzit e dijes, duke përfituar prej njerëzve të dijes. Prandaj dhe njerëzit e dijes janë trashëgimtarët e profetëve, siç ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: "Wa innal ulamaa warathatul anbiya." Dietarët thotë janë trashëgimtarët e profetëve.
Imagjinoni nëse njerëzit nuk do përfitojnë nga hoxhallarët e ditur, nëse nuk do të ulen me xhliset e tyre, nëse nuk do marrin nga dija e tyre, ku do ta mësojnë fenë? Si do të ngjallin zemrën e tyre? Si do të ndriçojnë mendjen e tyre? Si do ta njohin rrugën e Allahut subhanahu wa taala? Profeti na ka paralajmëruar në hadith se nëse njerëzit nuk do pyesin njerëzit e dijes, nëse nuk do të referohen atyre, do përfundojnë humbjen, devijim. Thotë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-'ibad, walakin yaqbidu al-'ilma biqabdi al-'ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, fasu'ilu fa'aftahu bighayri 'ilmin fadallu wa adallu." Allahu lartuar nuk e heq diturinë nga zemrat e njerëzve, por Allahu subhanahu wa taala e heq diturinë me vdekjen e dietarëve. Kur vdesin dietarët, njerëzit pyesin për çështjet e fesë të paditurit. Dhe njerëzit e paditur veten e çojnë rrugë gabuar, edhe njerëzit i çojnë në rrugë të gabuar. Kurani ka ndikim të madh në zemrat e njerëzve, sikur Allahu subhanahu wa taala këtë libër t'i kishte zbritur një kodre, dhe kodrat kishte ndjeshmërinë, kishte memorien, mendjen, do të friksohej dhe do të soptohej nga frika për Allahut të lartësuar. Kështu ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an: "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah." Ky libër është sebeb që ne të arrijmë të mirat e dunjos dhe të ahiretit, të shpëtojmë nga qiellët këtë botë, të shpëtojmë nga dënimi në ahiret dhe të fitojmë xhenetin. Është sebeb i jetës lumtur këtë botë dhe mirësive të xhenetit. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa, wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Thot Allahu i lartësuar: kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, kush ndjek udhëzimin tim, thot, ai nuk devijon dhe as nuk do të bëjë jetë mjerueshme. Dhe kush ja kthen shpinën dhikrit tim, udhëzimit tim, domethënë shpalljes, ai do bëjë jetë mundimshme, do të bëjë jetë të vështirë dhe në ditën e gjykimit thot ne do ta tubojmë të verbër. Kështu që jeta e lumtur këtë botë bëhet me shpalljen, duke besuar, duke zbatuar shpalljen, Kur'anin dhe Sunetin. Edhe në ahiret, mirësia e xhenetit arrihet po në këtë mënyrë. Kështu që qetësohen zemrat, thot Allahu Kur'an: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Vërtet me dhikrin e Allahut, me bindjen e Allahut, qetësohen zemrat. Muaji Ramazanit është edhe muaji i këndimit të Kuranit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj në çdo natë takohej me melekun Xhibril dhe këndonte me të Kur'an, përsërisë me të Kur'anin. Ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu: "Kana Rasulullah yajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Fala Rasulullah hina yalqahu Jibril ajwadu bil khayri min ar-rih al-mursala." I dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar, por në muajin e Ramazanit ai e shtonte bujarinë. Në çdo natë të Ramazanit ai takohej me Xhibrilin dhe këndonte me të Kur'an, përsërisë me të Kur'anin. Këndonte një pjesë Xhibrili dhe pjesën pasaj këndonte profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Ose këndonte një pjesë Xhibrili dhe profeti përsëriste të njëjtën pjesë mbas Xhibrilit. Ose këndonte profeti dhe e dëgjonte Xhibrili. Të gjitha këto hyn ke ajo që quhet mudarasa, që përmendet në hadith. Dhe këto mënyra ne mund t'i praktikojmë me hoxhallarët. Ulemi me xhiset e tyre, këndojmë Kur'an, ose përsërisim me ta Kur'anin, ose i themi hoxhës ma ngjoj pjesë Kur'anit, ose ta dikton hoxha, ai këndon dhe ti këndon pas tij. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam pra netët e Ramazanit këndonte Kur'an. Prandaj pëlqejet me këndu më shumë Kur'an në netët e Ramazanit se sa ditët e Ramazanit. Por është mirësi e madhe me këndu Kur'an, sidomos domethënë në Ramazan, në ditët dhe në netët e Ramazanit. Prandaj dhe të parët e këtij ummeti i kushtonin rëndësi ibadetit të këndimit Kur'anit në muajin e Ramazanit. Qatada Allahu e mëshiroft në çdo javë bonte një hatme të Kur'anit. Ka pas edhe shumë të parët e këtij ummeti që e kanë pas këtë praktik. Domethënë, në çdo javë bonte një hatme të Kur'anit. Këndonin 4 xhuza e diçka në çdo ditë. 7 ditë e bonin një hatme.
Po në muajin e Ramazanit Qatada, Allahu mëshiroft, në çdo 3 ditë bënte një hatmë të Kuranit. Imam Malik, Allahu mëshiroft, në muajin e Ramazanit, i linte mezhliset e tregimit haditheve dhe merrej vetëm me këndimin e Kuranit. Ibn Shihab az-Zuhri, që ka qenë i tabiin, ka thënë, muaji i Ramazanit është për ushqimin e të varfërve dhe për këndimin e Kuranit. Kush këndon një gerë nga libri i Allahut të lartësuar i merr 10 mira. Që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam një hadith. Allahu i lartësuar duke i lavdëruar ata që këndojnë Kur'an dhe që e zbatojnë Kur'anin thotë: Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu s-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Thot Allahu i lartësuar, vërtet ata që e këndojnë librin e Allahut dhe e ndjekin atë dhe e zbatojnë atë. Se fjala yetlun e përmendur në ajet do të thotë e këndojnë Kur'anin dhe e pasojnë atë. Për që Allahu lavdron ata që e këndojnë Kur'anin, e kuptojnë dhe e zbatojnë Kur'anin. Në qoftë se njeriu këndon Kur'an, po nuk e zbaton Kur'anin, s'fal namaz, nuk hyn ke lavdrimi që bën Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thotë dhe falin namazin, domethënë falin namazin kohën e vet, i kushtojnë rëndësi namazit, ndaj vëllezër, këtij ibadeti të rëndësishëm, duhet me i kushtuar shumë rëndësi. Me fal namazin në kohën e vet, me u kujdes për namazin, se një musliman që kujdeset për namazin ka mirësi. Një musliman që nuk kujdeset për namazin, rrezikon që të privohet nga mirësia e Allahut të lartësuar. Një familje ku falet namaz ka mirësi dhe Allahu i lartësuar do t'u jap jetesë të mirë, ndërsa një familje që nuk falet në të namaz ka rrezik që dënohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thotë shpenzojnë në rrugën e Zotit, shpenzimet e detyrueshme dhe shpenzimet që janë të pëlqyeshme. Këta shpresojnë një tregti që nuk dështon. Tregti me Allahun. Allahu i lartësuar do t'u jap shpërblim të madh. Li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Që Allahu i lartësuar t'u jap të plot shpërblimin e veprave të tyre dhe t'u shumëfishoj të mirat me mirësinë e tij. Një mirë deri në 10 mira, deri në 700 fish. Inna Allaha ghafurun shakur, vërtet Allahu është falës dhe ai u vlerëson veprat e robëve të vet. Ai u pranon veprat dhe ai u jep shpërblime të mëdha atyre për veprat e tyre. Vëllezër, duhet jam rëndësi dhe të kuptuarit Kuranit dhe mendimit mbi ajetet e Kuranit dhe zbatimit Kuranit, se ky libër ka zbritur që ne të punojmë me ta. Prandaj ka thënë Hasan al-Basri, Allahu mëshiroft, Kurani zbriti që njerëzit punojnë me ta, por shumë njerëz janë angazhuar me këndimin e Kuranit dhe e kanë lënë pas dore të kuptuarit dhe zbatimin e Kuranit. Allahu thotë në Kur'an, yetlunehu haqqa tilawati. Ata e këndojnë ashtu siç duhet. Abdullah ibn Abbas në shpjegimin e këtij ajeti ka thënë, ajeti do të thotë e ndjekin Kur'anin ashtu siç duhet. Do të thotë ti je Kur'an që ecën në tokë. Të zbatosh urdhat e Kur'anit, të respektosh ligjet e Kur'anit, të heqësh dorë nga gjërat që i ndalon Allahu në Kur'an dhe profeti në hadithet e sakta, se dhe hadithet e sakta e kanë bazën në Kur'an. Dhe të kemi moralin e Kur'anit, kemi edukatën e Kur'anit. Morali i profetit, siç ka treguar Aisha radhiyallahu anha, ka qenë Kur'ani. Por ne s'mund të arrijmë që zbatojmë urdhat e Kur'anit, të heqim dorë nga gjërat që i ndalon Zoti në Kur'an, të kemi moralin e Kur'anit pa e kuptuar këtë libër. Ndaj duhet që përpiqemi ta kuptojmë librin e Zotit, lexojmë përkthimin, lexojmë librat e tefsirit, të ulemi me mezhliset e hoxhallarëve, të respektojmë hoxhallarët, që të mund të kuptojmë fjalën e Zotit subhanahu wa taala. Imagjinoni një familje, nëse fëmijët nuk i çojnë hoxhallarët me mësu, çfarë ndodh? Rrezikojnë fëmijët që të dalin rrugët. Nëse gratë nuk shkojnë të marrin mësime feje, nëse nuk mlidhen dhe mësojnë fenë e Zotit, çfarë ndodh në këtë shoqëri? Do dobësohen fe. Dhe ka motra muslimane të cilat para 20 vitesh kanë qenë fort kapura për fenë, tashmë janë dobësuar. Ka vajzat familjeve islame, prindërit kanë 20 vite me fe, domethënë shkojnë në shkollë dhe heqin shamin. Ose dobësohen fe. Problemi ku qëndron? Sepse këta njerëz janë ushqyer vetëm me dyshime.
Këta kanë jetuar vetëm ambient keq. Këta kanë pas pranë vetëm shoqëri të keqe. Nga ana tjetër nuk janë ushqyer me dritën e Kuranit. Me atë merreshje të shiu që i përmenda pak më përpara. Një tokë ku nuk bie shi, është tokë e shkretë. Dhe njëri që s'ka kontakt me dijen e Kuranit dhe të Sunetit, ç'a ndodh me ta? Rrezikon të vdesë shpirtërisht. Prandaj, për shembull, nëse një prind thotë, vallahi, ke hoxhollarët, s'pa i çaj kurrë fëmit. Ç'a do ndodh? Vetë e vuj. S'e vuj hoxhollarët. Problemin e ka vetë. Se ka ca njerëz që kanë mendësi të gabuar. Filon hoxh, nuk i çoj fëmit kurrë. Filon mësim, nuk i çoj kurrë. Po vetë e vuan. Nëse një prind thotë, në filon në shkollë s'po i çaj, është një fshat, në shkollë nuk po i çaj. Është një mësues që është problematik, ose ka një gabim, ose drejtori ka një problem. S'po i çaj. Kë dëmton vetë, dëmton fëmijët e tij. A pranohet kjo mendësi? Pranohet kjo logjik? S'u pranohet. Në qoftë se njeriu ka këtë mendësi kundrejt hoxhollarëve, kundrejt dijes fesë, kundrejt mësimit të fëmijëve, është edhe më keq. Sepse në qoftë se nuk e çon fëmijën në shkollë, gabim bën. Po humb dynjon. Nëse në qoftë se nuk mëson fëmija fenë, nëse nuk merr dije feje, do humb ahiretin. Do humb rrugën e lumturisë dynjon dhe në ahiret. Rrezikon fëmia të marrë rrugën e zjarrit të xhenemit dhe prindi është përgjegjës. Muaji i Ramazanit është dhe muaji i thirrjes në rrugën e Zotit. Se në këtë muaj lidhen shejtan, hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e zjarrit të xhenemit. Ndaj njerëzit janë më pranë vërtetës. Janë më të prirur që ta kuptojnë vërtetën. Ndaj vëllezër ta shfrytëzojmë këtë mundësi të ftojmë njerëzit në iman, besim. Se në agjërimi pranohet atij që ka iman, veprat i pranohen atij që ka iman. Nëse njeriu s'ka iman, nuk i pranohen veprat. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush agjiron muajin e Ramazanit me iman dhe duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut të lartësuar, i falen gjunahet e kaluara. Me iman, domethënë me besim, duhet që njeriu të besojë që Ramazani ka caktuar Allahu si ligj, si ibadet, si rit fetar, besojnë shpërblimin e Allahut, premtimin e Allahut, se xheneti është hak, zjarri i xhenemit është hak, dita e gjykimit është hak, është e vërtetë. Se njeriu agjiron Ramazan, po nuk beson, nuk i pranohet veprat tek Allahu i lartësuar. Ndaj më të mirë, më të butë, ne duhet i sqarojmë njerëzit se ka njerëz që interesohen për agjërimin ton. Domethënë ditës 26 Ramazan dhe për të bërë ndonjë lutje natën 27 Ramazanit. Ka shumë njerëz. Po apo duhet i sqarojmë njerëzit, të themi që profeti ka thënë: "Men qama lejlatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush çohet dhe fal namaz dhe bën ibadet në natën e Kadrit me iman, me besim, me bindje, dhe duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut, i falen gjunahet e kaluara. Po nëse njeriu përpiqet të arrisë vapët dhe mirësinë e natës Kadrit, po pa iman, nuk arrin gjë. Themeli është imani që pranohen veprat tek Allahu subhanahu wa taala. Ndaj vjen nevoja që ne të tregojmë njerëzve dhe argumentet e ringjalljes. Argumentet kuranore të ringjalljes. Se Kurani përmban dhe argumente logjike, madje argumentet logjike të Kuranit janë më të prera, janë më të fuqishme, kanë ndikimin më të madh, janë më të qarta. Po ka njerëz që nuk e dinë që Kurani ka dhe argumente logjike. Mendojnë që citatet e Kuranit janë vetëm ajo pjesa fetare, domethënë që e beson pa arsyetim. S'është vërtet. Allahu na bën thirrën Kur'an që të arsyetojmë, që të mendojmë, që të kuptojmë, dhe ka përmendur dhe argumente logjike në Kur'an. Për shembull për ringjalljen, i ka përmendur 4 lloje argumentesh, domethënë për ringjalljen. Allahu thotë vetëm të vërtetën, ka lajmëruar në Kur'an se do ringjall të vdekurit. Allahu i lartësuar i cili na krijoi për herë të parë, ka fuqi na krijoi përsëri. Allahu që ka krijuar krijesat e mëdha, qiellin, diellin, hënën, tokën, ka fuqi të sjellë njerëzit në jetë. Allahu i cili transformon krijesën nga një gjendje në një gjendje tjetër, të thatën e bën të njomin e bën thatë, nga fara e thatë del bima e njom. Nga bima e njom del fara e thatë. Ka përmendur Allahu i lartësuar këtë në Kur'an. Dhe urtësia e krijimit. Nëse Allahu do i trajtonte njësoj drejtët dhe të padrejtët, mirët dhe të këqijt, besimtarët dhe jo besimtarët, gjykimi i tij, vendimi i tij, veprimi i tij s'do ishte i drejtë
s'do ishe i urt. Që ata që nuk e besojnë në ngjalljen, mendojnë keq për Allahun. Ata flasin kundër urtësisë së Allahut subhanahu wa taala. Dhe ringjallja e tokës me rishjet e shiut, e tillë është edhe ringjallja e ditën e gjykimit. Pra 6 lloje argumentesh të ringjalljes që janë argumente logjike i gjejmë shumë vende në Kur'an. Ne kemi nevojë që t'i përvetsojmë këto argumente dhe të mund të drejtohemi masës. Mund të kesh një pjesëtar në familje, në fis, në lagje, të asjarosh të çështje që me shpresë do agjërojnë. Do qohen natën e Kadrit, me bindje, të arrijnë mirësinë e Allahut dhe të ketë ky fillim i mbar, që ndryshojnë dhe pranojnë besimin. Por ne duhet t'i sqarojmë njerëzit që të largohen edhe nga shirku dhe besimet e kota. Feja jonë është feja e tauhidit, e besimit të pastër në një Zot, adhurimit të Allahut një të vetëm. Kjo është feja e Ibrahimit, feja e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ndaj duhet të kemi tauhid, se sikur njeriu gjithë jetën me pas bojë ibadet, namaz, agjërim, dhikr, po i bën shok Allahut dhe vdes në shirk, nuk i pranon ibadetet tek Allahu. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura." Thot ne ju drejtuam veprave të tyre, si për shembull bamirësia, mikpritja e tjerë, po që i kanë bërë pa besim në Allahun, duke qenë në shirk, edhe i bën thot Allahu i lartësuar si pluhur i shpëndar, pa vlerë. Në një vend tjetër në Kur'an Allahu i lartësuar veprat e jo besimtarve i ka krahasuar me hirin që është shpërndarë në era e stuhishme dhe nuk mbetet asnjë fije. Mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Në një vend tjetër Allahu veprat e jo besimtarve i ka krahasuar me mirazhin, që nga larg në shkëtir duket si ujë. Të eturit nga larg në shkëtir duket si ujë. Kur shkon atje nuk gjen ujë. Edhe veprat e njeriu që është bamirë, është bujar, po nuk beson ditën e gjykimit. Po i bën shok Allahut. Është jo besimtar, është i dhujtar. S'kan vlerë tek Allahu, s'do u bëjnë dobi. S'kan shpërfituar për shkak të atyre veprave nga zjarri i xhenemit. Do e fitojnë xhenetin. Para e themeli është imani. Se ka njerëz që domethënë dobësohet, likështohet, të shikoj sa bamirë është. S'ka mundësi ky mos e fitoj xhenetin. Si ka mundësi ky të shkojë në zjarrin e xhenemit? Themi kushdo që nuk beson, është kundërshtar i Allahut. Kush nuk e pranon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si dërguar të Allahut, kush vdes në shirk, kush nuk e beson ditën e gjykimit, s'ka xhenet për ta, shkon në zjarrin e xhenemit. E ka pyetur Aisha radhiyallahu anha profetin për Abdullah ibn Jad'an, ka qenë i bamirës, jepte të varfërve, ushqimte njerëzit, lironte skllëvër. I ka thënë: "O i dërguar i Allahut, a do t'i bëjnë dobi këto vepra këtij njeriu tek Zoti?" Ka thënë profeti: "Jo. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din." Ai kur nuk ka thënë: "Zoti im, mi fal gjunahet në ditën e gjykimit." Gjithashtu të ftojmë njerëzit të falin namaz. Namazi është edhe më i rëndësishëm se agjërimi. Tu flasim për pozitën e namazit, për rëndësinë e namazit, që është shtylla e Islamit, është vepra e parë për cilën do merrem në llogaritë e gjykimit, është vepra më e dashur tek Allahu, është vepra më e mirë tek Allahu i lartësuar. Ne jemi krijuar të adhurojmë Allahun dhe përdesa namazi është vepra më e mirë dhe më e dashur për Allahun, atëherë ne jemi krijuar të falim namaz. Dhe ai që s'fal namaz nuk bën veprën për të cilën e ka krijuar Allahu. Atëherë si do shpresoj mirësinë e Allahut? Si do shpresoj mirësinë e Allahut? Si mund të shpëtoj nga xhenemi dhe ta fitoj xhenetin? Mirë, por nëse njeriu agjon dhe s'fal namaz, nuk do i themi mos agjëro. Ky është trajtimi i gabuar. Alhamdulillah që e bëni vepër të mirë. Ta bëj me iman, me shpresën se do fal namaz, do e fitoj mirësitë e Allahut, do shpëtoj nga zjarri i xhenemit, do e fitoj xhenetin. Pa të ngjallim interesin e njerëzve, t'i afrojmë njerëzit dhe jo t'i largojmë nga feja e Allahut subhanahu wa taala. Muaj Ramazanit ka mirësi shumë të mëdha. Agjërimi këtij muaji është i barabartë me agjërimin e 10 muajve, siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith. Në këtë muaj Allahu liron njerëz nga zjarri i xhenemit. Ky është edhe muaji i pranimit të lutjeve tek Allahu i lartësuar. Është edhe muaji i namazit taravive, por përmbushja e 5 shtyllave të Islamit. Edhe bashkë me to dhe falja e namazit taravive e ngre robin në një grad shumë të lartë tek Allahu i lartësuar. Një burr i ka thënë profetit ton sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguar i Allahut,
Në qoftë se unë them shahadetin la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, po me bindje, me thonë me bindje, i fal 5 namazet, e agjëroj jap zakatin, e agjëroj Ramazanin dhe fal edhe namazin e teravive. Në çfarë grade do të jem? I tha profeti, do të jesh në gradën e njerëzve dëshmor dhe të çiltër. Një grad shumë e lartë tek Allahu. Pra me përmbush njeriu shtylla e Islamit dhe plus tyre me fal dhe namazin e teravive. Ndaj kujdesemi edhe për namazin e teravive, një namaz shumë i rëndësishëm, ose ngarkojmë vetëm shumë me ushqim. Të jemi të mençëm, të jemi të kujdesshëm, të falim me sinqeritet këtë namaz, që të arrijmë dhe mirësitë e këtij namazi tek Allahu i lartësuar. Muaji i Ramazanit është edhe muaji i bujarisë. Ndaj profeti në këtë muaj e shtonte bujari. Po pse? Allahu është bujar dhe i do njerëzit bujar. Kjo është e para. E dyta, muajin e Ramazanit Allahu e shton bujarinë. Fal njerëz, mëshiron, shpëton nga zjarri i xhenemit, pranon lutjet. Ndaj profetit duke shpresuar në bujarinë e Allahut, e shtonte bujarinë në Ramazan. Dhe ne ta shtojmë bujarinë muajin e Ramazanit. E treta, kush ndihmon agjëruesit, merr një lloj si problemi i tyre. Kush i jep ushqim një agjërues, ushqim iftari, do marr njësoj si sevapi i tij, pa aty nuk i paksohet sevapi. Kështu është sipas një hadithi të profetit sallallahu alaihi wasallam. E katërta, nëse njeriu arrin të bëj bashkë 4 vepra, do fitoj pallatin e mrekullueshëm xhenet. Ka thënë profeti në një hadith, në xhenet janë disa pallate të mrekullueshme. E brendshme atyre duket nga jashtë, dhe jashtme atyre duket nga brenda. Dhe këto pallate të mrekullueshme, Allahu i ka përgatitur për ata që kanë këto 4 vepra. E para, ushqejnë njerëzit. E dyta, flasin mirë, nuk flasin keq. E treta, agjërojnë rregullisht. Dhe ne mund ta përmbushim këtë vepër në Ramazan. E përmbushim këtë vepër në Ramazan, se agjërojmë. E katërta, ai falin namaz natë kur njerëzit janë gjumë. Dhe ne mund të falim namazin e teravive. Kështu që të katërta këto vepra ne mund t'i bëjmë në Ramazanin. Dhe mund t'i arrijmë këto pallate të mrekullueshme në Ramazan, Allahu subhanahu wa taala na boft prej tyre. Në qoftë se njeriu jep sadaka, bën mirë, muajin e Ramazanit ka shanse dhe mundësi më shumë që t'i falen gjunahet. Sepse agjërimi është sebeb për fshirjen e gjunaheve dhe sadakaja sebeb për fshirjen e gjunaheve. Po kur të dyja bëhen bashkë, atëherë sebebi është më i fortë për faljen e gjunaheve. Muaji i Ramazanit është muaji i sinqeritetit. Në këtë muaj ne kultivojmë sinqeritetin, se ky muaj, domethënë agjërimi në thelbin e vet është niyet. Niyet dhe braktisja e ushqimeve dhe gjërave që prisin agjërimin. Kështu që ne kultivojmë sinqeritetin në Ramazan. Por në Ramazan ne kultivojmë edhe ndjenjën dhe bindjen se jemi në mbikëqyrjen e Allahut të lartësuar. Dhe ne kemi nevojë shumë për këtë ndjenjë. Ta dimë se gjithmonë jemi në mbikëqyrjen e Allahut të lartësuar. Kur jeni vetmi në Ramazan, ç'të pengon ta prishësh agjërimin? Ndjenja dhe vetdia se jeni në mbikëqyrjen e Allahut të lartësuar. Po nëse ne do ta kultivojmë këtë vetdije, nëse do ta shtojmë, e do ta kemi gjithë vitin, atëherë do ruhemi nga gjunat kur jemi vetmi. Një nga problemet që kanë shumë muslimanë, fëmijët e shumë muslimanë, është se kur janë vetmi, shohin pas harameve. Për shembull, s'po shef njëri hap televizorin, nuk lexon pa e pa televizor. Hap celularin, gjithçka që i del përpara rrjeteve sociale, e shikon. Harame, gjëra të pista e kështu me radhë. Grupe muzikore, të cilët e prishin njeriu, e çojnë drejt veseve të ulta dhe punëve të këqija. Allahu na ruaj ruaj. Po nëse ne kemi të lartë ndjenjën se jemi në mbikëqyrjen e Allahut, ka një Zot lart që na shikon, na dëgjon, e di çfarë bëjmë ne. Atëherë ne do të ruhemi nga gjunahet. Ndaj në muajin e Ramazanit ne kultivojmë këtë vetdije. Është shkollë, është edukim muajin e Ramazanit. Muaji i Ramazanit është muaji i takuas, la'allakum tattaqun. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, në mënyrë që ju të bëni të devotshëm dhe të ruheni nga dënimi i Allahut. Qëllimi i agjërimit është që ne të bëhemi të devotshëm, që të ruhemi nga dënimi i Allahut të lartësuar. Pra të jemi prej atyre që i zbatojmë detyrat e fesë dhe largohemi nga gjunahet. Ndaj njeriu, domethënë, me këtë kriter duhet ta mas veten. A ka arritur profitojë në Ramazani apo jo? A është i pranuar agjërimi i tij apo jo? Duhet më e pa. A ka fituar disiplinën e takuas apo jo? A është prej atyre që mbron veten nga zemrimi i Allahut dhe dënimi i tij? A është prej atyre që i zbaton detyrat e fesë dhe ruhet nga gjunahet apo jo?
Ramazani është shkollë ku ne kalisim veten, ku ne furnizohemi me takwa, devocion fetar, të jemi për atyre që ruhen nga dënimi i Allahut, dhe pastaj të vazhdojmë gjithë vitin. Të zbatojmë detyrat e fesë dhe të ruhemi nga gjunahet. Muaji i Ramazanit na mëson që ta ruajmë gojën, të flasim vetëm mirë, të përmirësojmë moralin. Ky muaj është mburojë, siç ka thënë profeti, as-sawmu junna, do të agjërimi është mburojë. Ka thënë dietar, na mbron nga veset e ulët dhe nga punët e këqija, dhe silljet na mbron nga zjarri i xhehenemit. Muaji i Ramazanit është edhe muaji i durimit. Në këtë muaj ne kultivojmë durimin, dhe durimi është boshti i moralit të bukur. Kush ka durim, i ka gjitha moralet e mira. Kur s'ka durim, si ka moralet e mira. Një durimtar është edhe trim, është edhe bujar. Prandaj kanë thënë trimnia është një orë me bë, domethënë durim përballë kundërshtarit. Ndërsa ai që s'ka durimin, s'do jetë bujar, s'do jetë mikpritës, s'do jetë trim, s'do i ketë moralet e mira. Muaji i Ramazanit është muaji i sabrit, muaji i durimit, siç e ka quajtur profeti sallallahu alaihi wasallam. Në këtë muaj ne mësojmë disiplinën dhe rregullin, domethënë fillon agjërimi në kohën e caktuar, e mbyll në kohën e caktuar, në një muaj të caktuar. Ky muaj është edhe muaji i bashkimit të muslimanëve. Muslimanët në këtë muaj janë bashkë, ndaj mendimet që çojnë në çarjen e muslimanëve, në lidhje me fillimin e agjërimit, mbylljen e agjërimit, Fitr Bayram, Kurban Bayram, qëndrimin në Arafat, xhumon e kështu me radhë, janë mendime të gabuara. Mendime që s'duhet pranohen. Feja na bashkon. Ka njerëz që kanë keq kuptuar çështjen e sunetit. Mendojnë që suneti do të thotë me i bën muslimanët cop. Mund si është me e bën Bayrami këtu në vendin tonë me e bën 3 ditë. Edhe kur shkosh atje në Mekë me qëndru në Arafat, me qëndru gjithmonë një ditë para njerëzve ose një ditë pas njerëzve. Është keq kuptim. Pasuesit e sunetit bashkojnë njerëzit në ibadet. Ishin 4 mihrabe në Mekë para një shekulli. Dhe dietarët e sunetit i bashkuan muslimanët mas një imami, që të mos ketë përçarje. Ndaj të kuptosh drejt thirrjes e sunetit, do të thotë që të mos ketë përçarje. Falë xhumos, falë namazit, fillimin e agjërimit, mbylljen e agjërimit, janë çështje etike këto, janë domosdoshme. Imagjino ne jemi pakic. Nëse depërton përçarje mes ne, çfarë ndodh me ne? Jo besimtarët, njerëzit e prishur, njerëzit e shturur, rrezikojnë na dobësojnë neve. Ndaj uniteti është shumë i rëndësishëm. Dhe Ramazani duhet na frymëzojë që të jemi bashkë. Muaji i Ramazanit është edhe muaji i dietës, është muaji i shnetit, por për çudi një pjesë e muslimanëve, në vend që të përmirësojnë shnetin Ramazan, dobësohen. Ku është problemi? Sepse se kanë kuptuar thelbin e agjërimit. Se bëjnë agjërimin ashtu siç duhet. Një pjesë e tyre, domethënë, blejnë lloj-lloj ushqimesh për Ramazan. Gatimet më të veçanta në Ramazan, e teprojnë edhe me iftaret. Edhe në vend që të dobësohet robi në Ramazan, më shumë shton peshë. Në vend që të përmirësoj shnetin në Ramazan, më shumë dobësohet. Domethënë kjo është problem. Njëri i tillë agjërimi se bën siç duhet. Njëri i tillë namazet taravih nuk e bën siç duhet. Po atë shumë i prirur për të bërë ibadet, për të bërë lutje, për të bërë dhikr nuk është. Ndaj vëllezër, ta kuptojmë këtë pjesë, domethënë, është edhe muaji i shnetit. Kjo është një nga dobitë e agjërimit. Padyshim që dobitë më të mëdha është kuptojmë nga zjarri i xhehenemit, ta fitojmë xhenetin, po ka edhe dobi të tjera. Dhe ky muaj është muaj i thirrjes, është muaj i edukimit, duhet përmirësohen muslimanët, mirë për një pjesë e muslimanëve nuk përmirësohen, nuk shërbejnë si shembull në familje, për fëmijët, në lagje, në punë, po pse? Sepse nuk kanë fituar siç duhet nga muaji i Ramazanit. Duhet që ky muaj të lënë ndikim tek ne. Duhet që ne të bëjmë ndryshim. Dhe çështja e fundit që dua ta përmend muaji i Ramazanit është edhe muaji i pasimit të sunetit. Ky muaj na mëson pasimin e sunetit. Vërej që një pjesë e vëllezërve janë zbehur në këtë pjesë. Dikur kanë qenë më të zellshëm zbatimin e sunetit. Kurani, hadithi sakt, zbatimi i sunetit. Ka filluar me uzbehur. Për shembull, çeli me hurmë arabie sa sunet. Nëse s'kemi hurmë arabie, çeli me ujë, sa sunet. E përmenda si shembull këta. Namazit taravih falet sipas sunetit, ose një shembull tjetër. Prej sunetit me vonu syfyrin. Shokët e profetit, siç duhet transmetim të saktë,
ishin njerëz që evoluonin më shumë se fyrin, nuk ishin frikë ata. Me pajtimin e gjithë sahabëve, për sa kohë që dyshon, ka hyrë s'ka hyrë agimi, lejohet me ngrënë dhe me pi. Është ixhma i sahabëve, transmetohet nga Ebu Bekri, Umeri, Abdullah ibn Umeri, Ebu Hurajra, Abdullah ibn Abbas, ka thënë Ebu Hurajra, ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ta ka lejuar Allahu të ngrënit dhe të pirit për sa kohë që dyshon. Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ka treguar Abdullah, ka qenë njëri Abdullah ibn Umar pranë Qabes dhe ishin ja dy burra, ishte koha e mbylljes së fyrit dhe kërkoi një gotë ujë. Edhe tha shikojeni agimin, ka dalë apo jo? Njëri prej tyre tha ka dalë agimi. Tjetri tha jo. Tha do e pi. Prandaj nëse dy veta janë mos marrveshje. Njëri thot ka dalë, tjetri s'ka dalë, konsideroj që s'ka dalë. Agimi është ai që thon ky është agimi, thon njerëzit që s'vin xhami. Ai është agimi. Ndërsa një agim që nuk dallohet qartë, një farë zbardhëllimi, por nuk është i qartë, nuk është agimi ai për cilin ka folur Allahu në Kur'an dhe ka folur profeti në hadithe dhe shokët e profetit dhe të parët e këtij ummeti. Elusallahu subhanahu wa taala. Që muaji Ramazanit na gjej shnoshë mirë, na mundsoj Allahu të bëjmë ibadet në këtë muaj e të arrijmë mirësitë e këtij muaji. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.